Mark Marku paralajmëron tërmet në Partinë Demokratike. Ekziston mundësia që Sali Berisha të zëvendësoj Lulzim Bashën. Ish deputeti demokrat Mark Marku ka komentuar situatën brenda Partisë Demokratike për të cilën ka dhënë tre skenare se si mund të përfundoj. Kritika ka shprehur ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha për të cilin shprehet se është konsumuar politikisht, por nuk e heq mundësinë e një rikthimi të këtij të fundit në krye të Partisë Demokratike, çka për Markun do të ishte regres. Unë jam shprehur, ajo çfarë shohun, Gara e Brendshme ka degraduar konceptin e lëvizjes brenda një partie për të ndryshuar partinë. Jemi në kuadrin e një lufte personale, shkaktuar nga reagimet e Berishës. Për shkak se u godit po merr këtë lëvizje. Shqetësimi personal, partia pron, po shfaqja të gjën e vet më të keqe, sepse partia e tipit të liderit e kam kundështuar. Vetë antarësia është e Partisë Demokratike, është një fazë pothuajse depresive për shkak të humbjes, nuk e prisnim. Ekziston një mundësi që Partia Demokratike të ndahet. Ekziston një mundësi që të kthehet pas sepse Berisha në thelb ka pasur të mirat e veta dhe të këqijat, por për moshën dhe konsumimin e madh, mosha nuk ka shumë të bëj. Politika Berisha është konsumuar. Nuk ofron as zë më tepër. Ekziston një mundësi rikthimi negativ, regres nga pikpamja politike. Basha ka problemet e veta, por po jep argumentat forta. Nuk po del me një version dhe koncept se si do të jetë Partia Demokratike. E katërta që nuk po shikoj më të ketë një zhvillim traumatik. Do të duhet që Basha të filloj të mendoj për ide më shumë se sa individ. Individi vdes dhe konsumohet ndërsa partia jo, është prehur Marku për mediat.